Asgjë nuk po kërkojmë, vetëm se na lini të punojmë. Vetëm se na lini ta bëjmë punën tonë për atë që ju kërkoni prej nesh. Ju jeni ata të cilët na e keni dhënë mandatin. Ju jeni ata të cilët e keni votu BDI-n për Ali Akmetin. Dhe Ali Akmeti e ka delegu vullnetin te Bujari, te Unë, te Kreshniki dhe gjithë tjerët për mi bo punët. Në qofë se nuk jemi duke i bo punët, na thuni. Nuk e keni plotësu këtë projekt, nuk e keni realizu atë projekt, nuk e keni bë këtë. Po mos shpiftni. E ne sot e kemi nderin të na identifikojnë me njerëzit e Ali Akmetit. Po a ka nder më të madh se jo vetëm gjeneratat sot, po fëmijët tonë, niprit tonë, të na konsiderojnë, të krenohen me ne, se kemi qenë bashkëpunëtorët, njerëzit më të afër, njerëzit të cilët e kemi ndjek, njerëzit të cilën e kemi ndihmu emblemën e popullit shqiptar Ali Akmetit.